Rreth orës 17:30 në lagje me numër 14 në Durrës, një automjet me drejtues shtetasi me inicialet LZ është përfshirë në një aksident me një automjet me drejtues shtetasin me inicialet ŠS dhe një biciklist shtetasi me inicialet FG. Si pasojë përplasjes, mësohet se ka humbur jetën shtetasi me inicialet FG, 50 vjeç. Drejtuesi i automjetit shtetasi me inicialet LZ është larguar nga vendi i ngjarjes dhe po vazhdon puna për ndalimin e tij. Grupi hetimor mbriti më njëherë në vendin e ngjarjes dhe në drejtimin e prokurorisë punoi për zbardhjen e rrethanave dhe shkakun e këtij aksidenti të rëndë.